Mirë, lëvizja e Salianit, takimet në Durrës edhe në Gjirokastrën ditën e djeshme, por gjithashtu edhe atë që ndodhi përsa i përket avokatit popullit mes opozitës edhe majorancës, me kënaqësi do të bashkëbisedoj me Ergjys Mërtirin. Mërtiri, të përshëndes, faleminderit. Përshëndetje. Të lutem, për ty, çfarë ishte ajo që ndodhi ditën e djeshme për avokatin e popullit midis opozitës edhe majorancës? Është një shfaqje, themi, e shëmtuar banale, rëndomte opozitës, e cila nuk lë rast pa treguar krizën e vetë thellë ku është, por dhe pa treguar predispozitën e saj për të bërë lojra, për të bërë hile, për të bërë pazare, për të bërë gjithçka që nuk i kanë hije një forcë politike e cila pretendon që është aty për të marrë pushtetin dhe për të mundur qeverinë. Kemi të bëjmë një rast ku figurën e Shabanit vetë propozuan dhe vetë akuzojnë tashmë sikur ai është shkatërimi i Shqipërisë, sikur ai është problemi i madh i shqiptarëve, sikur ai është vetë djalli. Domethënë, sigurisht ka ndoshta sa duash vend për ta kritikuar apo sulmuar ndoshta Shabanin, por të pretendosh që ai është mekanizmi që Rama ka gjetur për të mbajtur pushtetin, është banale, sepse në thelb mekanizmi me cilin Rama e mban pushtetin nuk është askush tjetër përveç Sali Berishës. Ai e mban Ramën pushtet dhe ai është arsyeja pse Rama me gjithë këto zdullume që ka bërë, me gjithë këto skandale që i kanë plasur, vazhdon rrin pushtet. Në thelb, pra çfarë bën? Opozita vetë Berisha tha që ja kemi dhënë firmat Shabanit, por jo për ta bërë avokat, thot, por thjesht për ta propozuar që ti marrim votën për Bashkinë e Tiranës, për Florian Binaj. Kjo është absurde, kjo është qesharake dhe kjo është jo serioze. Pra ti jep votën një personi cilin akuzon si Sorosian, si njëri i Ramës, si lepur i Ramës, si ku digjon, si tradhtar, si armik, dhe pastaj thua që këtë adham sepse doni të merrni votën për garën tonë për bashkinë të cilën as kishin për ta fituar, por ne këtë propozim e kishim me shaka, nuk e kishim seriozisht. Dhe ne nuk e dham firmën që ai të bëhet, por e dham thjesht që ai të jetë kandidat. Kjo është absurde. Kjo nuk e di se si mund të thotë njëri që ka qeverisur këtë vend, që ka qenë president dhe kryeminist i këtij vendi, të flasë me këtë gjuhë dhe të zbresë në këtë lloj nivel banaliteti. Po çfarë ndodhi? Si është e vërteta? Pse ndryshuan demokratët në pak javë qëndrim? Çfarë ndodhi? Se këtë s'po kuptojmë. Çfarë ndodhi midis demokratëve? Se kemi parë kohëve të fundit, 24 orësh demokratë që kritikojnë demokratët për këtë, le themi mos qëndrim të duhur përsa i përket avokatit popullit. Po sepse PD-n e zën zullumet dhe gënjeshtrat dhe mënyra e shëmtuar se si bën vetë opozit. Deri tani e kanë sulmuar ende Shabani, siç kanë sulmuar të gjithë partitë e tjera të reja, si Sorosian, si tradhtar, si të shitur te Rama, si njerëz që po përçajnë opozitën e tjerë. Dhe sigurisht që brenda demokratëve, sidomos antarëve të Partisë Demokratike, është krijuar një opinion që këta janë njerëzit e Ramës, këta janë agenda e Ramës për të shkatruar opozitën. Po pse e firmosën? Si? Pse e firmosën? Më vjen zëri dhe dëgjoj shumë keq. Po. Pse e firmosën kandidaturën e tij? Po sepse vetë thonë që ju dëshën vota për Bashkinë e Tiranës. Pra njëri ju duhet, pastaj sulmojnë, pastaj ju duhet dhe ky është problemi këtyre. Pra e firmosën sepse donin të krijonin ide që jemi të bashkuar për Bashkinë e Tiranës, por ndërkohë vetë kanë akuzuar dhe kur filluan reagimet, ata filluan të heqin dorë, të distancohen nga propozimi i tyre. Sepse në thelb del që vetë Berisha ka shitur të vetët. Pra Adriana Kalaj që çfarë s'ka bërë, s'ka lënë njëri pa uzën, pa shpifur për njëri, pa sulmuar, pa djegur dhgoma, pa bërë akuza publike në spak e tjerë, ka sulmuar, ka bërë gjithçka që ka dashur Berisha për hir të Berishës, dhe në fund fare e djeg për të kapur gështenjat e veta nga zjarri. Dhe sigurisht që kjo bie erë dhe kjo pastaj ekspozon shëmtuar tek demokratët. Dhe duke qenë se del kaq shëmtuar, kaq ulët, kaq keq, atëherë fillon dhe bën marrëzira më të mëdha, fillon të sulmon që kjo është hile e Ramës, Rama na mashtroi etj. Pra si të mashtroi? Rama po zgjedh çfarë ke propozuar ti. Ti ke propozuar, ai zgjedh nga kandidatura që ke propozuar ti. Ende Shabani është kandidat i Sali Berishës dhe askujt tjetër dhe nuk mundet sot të heqin dorë dhe të fshihen pas gishtit duke thënë që nuk është Joni, po është i Ramës etj. Ky është pazari i Ramës, jo është pazari i Rop, nëse është pazar. Ky është nëse ka pazar, ky është pazari i Sali Berishës. Berisha propozoi, nuk i tha Rama ta propozoi. Rama i tha propozoi këtë duash.
ky propozoi Endre Shabanin. Atëherë këtu duhet qepër goja dhe s'ke çfarë thuash më. Qartë, Mërtiri, në daljen e tij mbas seancës parlamentare, zoti Berisha tha ditën e djeshme nuk do ta çojnë kushtetuese zgjedhjen e zotit Çabanit, ndërkohë që sot kemi tjetër qendrim nga PD-ja. Do ta ankimojë në gjykatën kushtetuese zgjedhjen e avokatit të popullit. Në gjykimin tënd, çfarë do të ankimojë? Çfarë kishte për të ankimuar në atë që ndodhi dje? Po s'ka asgjë për të ankimuar, është thjesht mashtrimi i radhës që Berisha i bën seri dhe kërkon të dalë nga mashtrimi i parë në mashtrim të dytë. Pra duke qenë se indinjata është po shpred nga do, po ka zbrazur kudo në rrjetet sociale nga njerëz, nga berishistët vetë rreth parë. Berisha tashmë kërkon t'i ngop me një luk tjetër bosh, edhe i thot një gënjeshtër tjetër, do ta hedhim në kushtetuese. Sigurisht do ta hedhin kushtetuese, asgjë s'do fitojnë me këtë. Është krejtësisht kot. Këtë e bën për treguar që shiko, unë jam me ju, nuk e dua Shabanin dhe unë po luftoj për të hequr Shabanin. Po fakti e zgjodhet tash për çfarë? Mbas pilafit kujt i intereson kjo? Për çfarë? Do të thënë, çfarë rrin ti me këtë? Kjo është pak themi qesharake, domethënë është thjesht tregon gjendjen mirane ku është kjo opozitë, ku është Sali Berisha dhe ku po e zhyt këtë parti, e ka bërë këtë parti për gjynaf. E ka bërë këtë parti zhele që të tallet mileti nga mëngjesi deri në darkë dhe të turpërojnë njerëzit që e ndjekin. Domethënë kjo është, nuk e di unë, është një situatë që unë nuk kam parë një parti në këtë gjendje ndonjëherë, domethënë që të bëj këtë lloj veprimesh kaq banale. Qartë. Mërtiri, si të duket kandidatura e zotit Shabani? Shumë mendojnë që është pjesë e majorancës në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër, ndërkohë disa tjerë thonë që është figura asnjanse, ka qenë opozit me opozitën, por gjithashtu ka futur edhe disa në burg nga ana e socialistëve, ka bërë denoncime gjithashtu në SPAK. Për ty si është e vërteta? Si qëndron? Unë nuk kam pasur, unë fillimisht kam pasur debate me zotin Shabani për shumë gjëra. Dhe nuk është se kam qenë ndonjë simpatizant. Megjithatë, unë kam qenë për krahasi të rive në këto zgjedhje dhe përfshiktu edhe partinë Nisma Thurje. Sepse dua që ketë një politikë të re. Sigurisht që zoti Shabani në politikë, pavarësisht akuzave që mund thonë edhe konspiracione nga më ndryshe, unë nuk shoh politikën me konspiracione, por ka qenë një person i artikuluar dhe qëndrimet që ka mbajtur nuk kanë qenë të këqija. Tani unë nuk më pëlqen dhe sigurisht më krijon problem fakt që zoti Shabani tashmë kandidon për avokat popullit. Nuk do ishte e hijshme as për të, as për kën, as për të rinj në përgjithësi që ndërsa kanë sulmuar sistemin, tashmë fillojnë të përfshihen në sistem. Kjo sigurisht që lë një shije të keqe, por gjithsesi nga kandidaturat e tjera më duket Pse, Mërtiri, të qenit avokat i popullit do të thotë që të përfshihesh me njërin palë apo në tjetrën? Jo, si pozicion nuk është pozicion që përfshihet, por fakti që merr firmat e palëve në një farë mënyrë